Përshëndetje miqë, jemi live në Balkan Update në ABC News, unë jam Linda Karadaku. Do të shikojmë pak cilat kanë qënë zhvillimet e orëve të fundit në Balkanin Perëndimor. Pikë së pari një ngjarje e rënde, cila ka ndodhur në Gjakov, kur grupe nxënësish 13 vjeçar janë përleshur me njëri tjetrin, disa prej tyre kanë pësuar dëmtime jo të lehta, sigurisht që janë në qendra shëndetësore atje. Bëhet fjalë për një konflikt mes këtyre adoleshentëve, ka ardhur e gjitha si pasojë e një mos akordimi apo një telashi mos marveshje, konflikt që ata kanë pasur me njëri tjetrin dhe pastaj kanë sulmuar njëri tjetrin me mjete të forta. Mbahet të mërkurë në Bruxelles, takimi i radhës i krye negociatorve të Kosovës dhe Serbisë për çështjen e dinarit ka përfunduar gjatë fundjavës periudha e tranzicionit për çështjen e dinarit që do të thotë se që nga sot ata që vazhdojnë të përdorin dinarin si monedh për shkëmbime do të penalizohen, pra ka penalitete për këtë. Por gjithsesi me sa duket do të pritet e mërkura si takimi i fundit për të parë nëse do të ketë një marrëveshje për dinarin. Ndërkohë në Patriarkanën e Pejës pritet të mbahet nesër një kuvend i rëndësishëm që mbledh krerët e Kishës Ortodokse Serbe jo vetëm në Kosovë apo në Maltëzi, po në fakt nga të gjitha vendet ku jetojnë serbët. Quhet një kuvend i rregullt vjetor i Kishës Ortodokse Serbe dhe në njoftimin e kësaj kishe thuhet se Kosova do të jetë një nga temat kryesore të këtij takimi të kryesisë së Kishës Ortodokse Serbe. Ndërkohë, siç e tham edhe në lajmet tona kryesore, vazhdojnë zhvillimet qoftë në Maqedoninë e Veriut, qoftë në Kosovë, gjatë fundjavës, më saktë dje, të dielën është betuar presidentja e re e Maqedonisë së Veriut, Gordana Siljanovska Dafkova, e cila edhe në betimin e saj nuk përdori emrin kushtetues Maqedonia e Veriut, por vetëm emrin Maqedonia. Gjë që ngjalli reagime të ashpra, siç e tham që në fillim, qoftë në Bashkimin Evropian, pra në Bruxelles, qoftë në Athinë, që ku ka reaguar kryeministri Kyriakos Mitsotakis, ministria jashtme greke, ambasadorja greke në Shkup, po kështu reagime të ashpra vijnë edhe nga Bullgaria, ku ka reaguar presidenti Rumen Radev, por edhe ministria e jashtme bullgare. Të gjithë janë në një zë që këto marrëveshje ndërkombëtare duhet të respektojnë dhe që kanë të bëjnë janë parakusht për rrugën e Maqedonisë së Veriut drejt Bashkimit Evropian. Ndërkohë që në Kosovë presim sonte një takim të kryeministrit Kurti, i cili është refuzuar nga dy krerë të opozitës nga Haradinaj dhe Abdixhiku, por është pranuar nga kreu i PDK-s Memri Krasniqi, i cili dhe partia e tij në fakt kanë thënë se do të kërkojnë mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme dhe caktimin e një date për zgjedhjet e parakoshme. Do t'i diskutojmë të gjitha këto çështje, sepse në fakt ndërlidhen me njëra tjetër, do të lidhemi me njëherë me Tiron Jajagën, zëvëndës minister i mbrojtjes nga Alianca për Shqiptarët. Tiron, përshëndetje, faleminderit shumë që jemi ne sot. Përshëndetje, Linda, faleminderit, përshëndetje për të gjithë teleshikuesit tuaj. Faleminderit, ndërkohë që nga Prishtina do të lidhemi me Lutfi Aziri, nën kryetar i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Zoti Aziri, përshëndetje, faleminderit shumë që jeni me ne sot. Përshëndetje, mirëdita me Prishtinës, faleminderit shumë. Faleminderit juve. Atëherë, do të jashtë ta filloj me juve, Tiron, e thamë në fakt në mënyrë të përmbledhur reagimet të ashpra pas qëndrimit të Gordana Siljanovskës Dafkova, e cila refuzon emrin kushtetues. Cili është reagimi juaj për këtë dhe si do të reagoni nëse kjo vazhdon të bëhet, pra të cënohet marrëveshja e Prespës, më vonë të cënohet traktati i misis me Bullgarinë, ndoshta të cënohet edhe marrëveshja e Ohrit që ka të bëjë ekskluzivisht me shqiptarët? Pikrisht, Linda, dhe me thëmë, sa i përket çështjes deklaratës që edha presidentja e sapo zgjedhur, Siljanovska, dje gjatë procedurës për inaugurim që u bë në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë së Veriut, ishte se ajo anashkaloi emrin kushtetues të vendit, dhe në vend të emrit kushtetues ajo përdori vetëm emrin Maqedoni, i cili për vete kjo forme përdorimit paraqet një precedent të llojit të vetë, më thëmë një thyërje të kushtetutës, me gjithë të se ajo është nënshkruajtur në emrin kushtetues, forma e veprimit të saj, forma se si ajo e ka bërë deklaratën, para qëtë një precedent të lojtë vetë. Dhe kjo dëshmonë se, më thëmë, ta subjekte politike vazhdojnë me qëndrimin e tyre sa i përket qështjes euro-integrimeve dhe politikave të tyre euro-integruese.
Ju shumë mirë e përmendët edhe faktin se apo deklaratat e presidentit bulgar Radev, kryeministrit grek Mitsotakis, po ashtu edhe të portparolit të Komisionit Evropian për politikë për punë të jashme, zotit Stano, të cilët deklarativisht, domethënë shumë bukur, zoti Radev apo zoti Mitsotakis e thotë se paraqet një moment jashtëzakonisht provokues të paligjshëm dhe të palejueshëm. Diçka e tillë nuk mund të ndodhë. Neve si front europian kemi tendencë dhe shqyrtojmë mundësinë tani për momentin për një iniciativë për ta sjellur atë para gjykatës kushtetuese këtë veprim. Pra, që ta themi, do ky është lajmi në fakt tani. Pra, fronti evropian do ta çojë këtë çështje në gjykatë kushtetuese. Pra, qëndrimin e presidentes së re. Për të ngritur iniciativë për të deleguar atë para gjykatës kushtetuese, këtë veprim. Pra, bëhet fjalë për shkeljet kushtetutës, bëhet fjalë për shkeljet kushtetutës, apo jo? Si të tillë e shohim dhe thash edhe një herë se paraqet një precedent të llojit të vetë, pasi që nesër dikush tjetër në vend të emrit Maqedoni, pasi nuk përdorën emrin kushtetues, mund të përdorë çfarë do lloj emri, çfarë do që ajo qoftë, që ti kujtohet cili do personi, cili do të vjen momenti që ai të inaugurohet. E kuptoj, e kuptoj. Ndërkohë, zoti Aziri, shohim që krizat në rajonin tonë vetëm vazhdojnë dhe shtohen. Tashmë Maqedonia e Veriut ka hyrë në një, le themi, momentum destabiliteti me vëmëron e cila vjen në pushtet dhe fillon të shkelë, le themi, që ditën e parë. Marveshje shumë të rëndësishme, ndërkomtare të arritura, e filloj me marveshjen e Prespës, ndërkohë që ka refuzuar edhe ka qenë kundër ndryshimeve kushtetuese për të futur pakicën bulgare në kushtetu që automatikisht hap plagët e vjetra edhe me Bulgarinë. Ndërkohë që në Malë të Zi, sa po kemi fillesa tashmë të një krize të radhës, ne e thamë që në fillim që kisha ortodokse serbe në Malë të Zi ka reaguar ashpër ndaj qëndrimit zyrtar të qeverisë dhe të kryeministit Milojko Spajić, i cili ka thënë se Podgorica do të votojë në favor të rezolutës për Srebrenicën. Ndërkohë që në Prishtinë situatën e kemi në statu quo, lajmi më i fundit është që përsëri Kosova nuk është në agjendën e Këshillit të Ministrave për t'u antarësuar në Këshillin e Evropës. Në të gjithë këtë përmbledhje, për pjesën e Kosovës, sa e rrezikshme po bëhet situata atje, kur edhe në një rast si ky i Këshillit Evropës, me gjithë atë investim që është bërë, ju bashkë kemi diskutuar që nga presidenti Osmani dhe ka vazhduar të investohet që Kosova të antarësoj, jemi në një moment kur kemi të pak të nderi në momentin që flasim blokohet rruga e Kosovës për antarësim. Keni drejt, Linda, regioni i ynë, Balkani përëndimor, si që po përdorët kovët fundët, apo kjo pjesë e Evropës i unindore, po ka lënë një fazë jashtë zakonisht interesante, por ka qenë në djenin tonë, sepse nga kundërshtrimi, apo sytë e botës sërbe, hegemonizmi si projekt po vazhdan të shtyhet, në një situatë të re që Serbia si një trashëguse ish Jugoslavis dhe një Serbi e çfarë është sot, po promovonë diçka në cilën ata mendojnë me i maksimalizojnë interesat e tyre. Dhe në këtë rafë që çdo gabim, çdo lëshim dhe çdo zbrazësirë që krijohet në shtetet tona, në rastin e Kosovës mos antarësimin në Këshillin e Evropës, do të përkthehet në një fitore në kauzën e tyre, një fitore e sërbe që në fakt nuk është, nuk do duhet njëj, por ju e këni po tani që pak ka shpres, që zotit Kurti tragon në mencin e tim, logikën e qëtet situatave të reja që ka kriju në të tri vitë dhe fundit pritët që ajme bo një zhvillem këto 2-3 ditë e fundit eventualisht me shpëtu këtë proces në tojza, ose nëse vazhdon, atëherë do t'i bëhet të hapi tjetër i gabushëm, sepse në një formë apo formë tjetër, ai për ligji legjitimoi me ndërhyrjen politike në Shkup në vitet e fundit, që të tjerët mund të ndërhyjnë dhe kjo e favorizon jashtëzakonisht shumë zotin Vučić dhe projektin e tij në mënyrë që edhe ndryshimet kushtetuese që do të bëhen, dëshën apo s'dëshën,
eksponenteve më rozë dhe zoti e Mitkovski janë para një situate që nuk kanë zhvidi opcionale, nuk kanë, mund blejnë ko, por nuk mund të këtejnë procese më rapa, se të Maqedonia veriut, posarani për ironi kohës, ne Kosovën në kushëzuan që da pranojmë Republikën e Kosovës për emnin kushtetus, për këtë emën që presidentja e re o kapë në ditën e partë inaugurimit sajtë, për konzum të brendshëm, ata kanë ndrua emrin, është marrëveshja e presbës, dhe aja marrëveshje duhet të respektohet, sikur që duhet të respektohet në tansi, pra sa ka mbetë marrëveshja e orit me shqiptarët, dhe do të jeni marrëveshje tjetër, një emër tjetër për Maqedoninë e Veriut, kuadër ndryshimeve kushtetuese që e ka një proces. Maqedonia e Veriut është shembulli më i mirë që duhet Kosovës të jep mësimet e nxjerrura, edhe të tjerëve, se si kur vanosh procese humb kohë, nuk dështon partnerën ndërkombëtare, nuk dështon institucionet ndërkombëtare, humb kohë dhe vonohet vetëm ai shtetë që nuk përcjell qëllimet e veta. Këtu është fjala për proceset që kapitalizojnë, maksimalizojnë interesat tona, jo për diçka tjetër që mund të vijë në tavolinë. E kuptoj. Zoti Aziri, edhe një pyetje në lidhje me këtë. Ne i thamë që në fillim Albin Kurti kërkon një takim me krerët e të gjitha partive opozitare. LDK-ja e refuzon sistemi, tamam, pra as nuk thot që do të shojmë dikë tjetër, por nuk marrim pjesë në këtë takim. AK-ja e tha disa herë që Ramush Haradinaj nuk merë pjesë, pra e refuzon, por mund të qonin dikë si kreun e grupit parlamentar të AK-s, por tani dim që as kjo nuk do të ndodhë, ndërkon që shkon vetëm PDK-ja dhe Memli Krasniqi, kreu i PDK-s, PDK-ja thot që ata do të kërkojnë caktimin e një date për zgjedhjet e parakoshme. Pse kërkon Kurti këtë takim pikërisht tani? Tani është plotësisht mendësinë e zotit Kurti. Është mundësi fundit që këtë mandat jetë deri tani, përveç dy takime shumë të shkurta lidhur me dialog, në vitin e parë qeverisës së tij, atë kur hyrin dialog fillimisht, dhe natyrisht po administron, nuk po qeveris. Një njeri që nuk qeveris dhe mendësia administrimit që ka aplikuaj, tregon qarë që nuk ka nevoj për askën tjetër. Zoti Kurti po administron parimin one man show, tamon si një administrator dhe populli Kosovës për dalim për tjerve e ka përjetu një administrim ndërkombëtar. Kjo lloj administrimit nuk është po në një shoqëri demokratike, sepse mund të flasni për autokraci, mund të flasni për teokraci, mund të flasni për administrim ushtarak, për junta, por në një vend që na mund të legitimitetit qytetar, mos më qeveris, mu përjashtu opozita, për gjitha çështjeve që në interes, mu përjashtu shoqënia civile, edhe sindikatat. Imaginoni tash një parti e majtë, si vetëvendosja nuk i ka partnera sindikatat. Njerëz që do duhet me qenë besimtarë të tij. Tani, tesa për agendi legislative. Qka nuk kuptojnë kjo? Sepse Kuvendi Republikës është pasyra reale e qeverisjes në Kosovë, në Tojza. Avaria që është ka këtu, në vitin 2024 jemi me 30 pikat pa përfundume, me 30 seanca pa përfundume, dhe në vitin 2022 me 23 seanca pa përfundume, po ashtu të hapëna, dhe në situata kur ka menaxhu votën, si shumic, ka inicu, ka votu, ka preashtu, disa ratë... Zotë Jazirin, ndjesë se po ju ndërpres, pra e kemi të qartë që parlamenti ka qenë jo funksional, nuk ka arritur të krijoj kvorum, po, të miratoj marrëveshjen ndërkombëtare, apo jo? Po nuk ka çështje cilat krye parlamentari nuk ka mund të zgjidhë me kryesinë e kuvendit. Kryesia e kuvendit është funksional, nuk është dhënë bojkot. E kuptoj. Dhe zoti Konjufca pasqyron apo merr barrën e rëndë që qeveria e shkakton situatën dhe avaritë administrative dhe gjendjen kaotike të kësaj qeverie e reflekton në kuvend zoti Kurti. Dhe ne kemi konfirmu me letër që për formatin dhe për temen që zoti Kurti ka kërku
dark punë me zotin Abdi Xhiku, besoj që kryesia e kuvendit mund ta ledakëja beson që kryesia e kuvendit dhe zoti Shkujtim Shala dhe zoti Arben Gashi janë autoritetet që përfaqësojnë LDK-n interesin e saj. E kuptoj. Dhe deri tani ata nuk kanë përtu me shty agjendën para. Janë të gatshëm. Pra për këtë që kërkon Kurti janë njerëzit e LDK-s aty që jo, edhe, mund ta bëjnë të bisedë. Ratifikimin e marrëveshjeve ndërkombëtare LDK-ja ka votu. Gjitha marrëveshjet ndërkombëtare që kanë impakt financiar, ne kemi votu. Zoti Kurti përkundrazi publikisht ka thonë nuk kanë votu. Publikisht na ka akuzuar, nuk kemi prit falënderim për ti, sepse nuk është mirënjohës, në asnjë çështje, mos flasim për këtë. Por mos mirënjohjen e ti nuk mund ta kthen në një dark të fundit në këtë mandat me LDK-n, sepse për çështje të tjera, qoftë dialogu, qoftë çështjet e përzirjes së ndërhyrjes së ti në zgjedhjet e Luginës e Preshevës, apo të Maqedonisë së Veriut, apo të Malit Zi, apo të Shqipëris, apo të krizave rajonale, çfarë do të qofshin ato ku ka marrë pjesë. Edhe ai ne jemi të gatshëm ta them mendimin tonë në tavolinë. E kuptoj. Çdo kohë 24 orë, por jo për çështje që vërtet kanë problem ku. E kuptoj. Ndërkohë Tiron, duket që majoranca aktuale atje, VMRO-ja po bashkë me Blenin, janë të duken që ka një gatishmëri për të prekur edhe marrëveshje rajonale. Si pas informacioneve që kemi nga tje, dim që Vleni i ka kërkuar VMRO-s që Maqedonia e Veriut të dalë nga Ballkani i Hapur, një marrëveshje rajonale, nga e cila duhet thëmë për hir të së vërtetës. Maqedonia e Veriut ka përfituar shumë, duke qënë edhe një urë lidhse, një rrugë lidhse, qoftë, le temi nga ana figurative, por qoftë edhe në terma praktik për shkak të pozicionit të saj geografik. Mendoni që VMRO-ja dhe Vleni mund të shkojnë deri në fund kësaj dhe të aqojnë në parlament, sepse janë miratuar tashmë një sërligjesh që kanë të bëjnë me Ballkanin e Hapur? Atëherë, Linda, më falni. Së pari njërë duhet të potencoj faktin që Vleni, apo cili do faktor politik shqiptar, në këto moment nuk guxon të vrapon pas qeverisë, pasi që ajo defaktorizon shqiptarët dhe në atë moment ne bëhemi pjesë e lojës së shteteve anti-euroatlantik që janë, në këtë rast Rusisë. Ne nuk guxojmë të bëhemi pjesë e lojës së tyre që kanë ndaj nesh. Neve në këtë moment duhet të tregojmë maturitë të plot për ndryshimet kushtetuese. Dhe ata duhet të jenë kusht që cili do subjekt politik shqiptar duhet ta ketë kusht të vetëm për hyrje në qeveri. Dhe jo vetëm e vetëm të vrapon pas qeverisë për qëllime personale apo individuale, për të mira individuale në këtë rast. Sa i përket çështjes prishje së marveshjeve të tashmë të nëshkruara në mes shteteve të ndryshme të Balkanit, mendoj se në këtë rast të njëjtat duhet të jenë në konsolidim me Shqipërin, pasi që edhe Shqipëria është nëshkruese e marveshjeve të këtila, dhe gjdo ndryshimi t'il duhet të bëhet gjithmonë në koordinim me Shqipërin nga Sipaj. Por, në fakt, si pas asaj që dëgjojmë, Vleni ja ka kërkuar VMRO-s, VMRO-ja ka qenë gatshme ta përshafoj këtë ide, po e citoj fjalë për fjalë atë që vjen nga Vleni. A mund të bëjnë në parlament, a mund të prekin edhe një marrëveshje tjetër rajonale, si që ndodhi me Dafkovën në betimin e saj? Dhe me thënë, marveshjet edhe mund të preken, mirë po unë jam i mendimit që gjdo prekje, cilës do marveshje, qoftë ajo ajo duhet të bëhet në koordinim me palët në shkryeset atyre marveshjeve. Pasi që gjdo prekje t'il do të silte pak nëjtësi nga palët në shkryeset në këtë rast, që është Shqipëria. Dhe të njëjtat duhet gjithmonë të jenë në koordinim në mes njëra tjetërës. E kuptoj. Nuk guxon asnjë partner i cili tenton të jetë pjesë e qeverisë, pasi që Vleni megjithëse deklarohet deklarativisht, domethënë ai thotë se është pjesë tashmë e qeverisë, ai nuk guxon ta bën asnjë lëvizje të tillë pa një koordinim paraprak me Shqipërinë. E kuptoj. Kam edhe një pyetje të fundit edhe për ju, zoti Aziri, edhe për Tiron Jajagën, nëse mundeni në mënyrë koncize në këto 2 minutat fundit që na kanë mbetur. Zoti Aziri,
Po hyn, Kosova ka hyrë tashmë, me një pritshmëri si që kemi të, në fakt, për fat të keq, të blokimit të antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, apo hyn në një fazë tjetër të prishjes dëmtimit të rënd të imazhit të saj ndërkombëtar. E njëjta gjë për Maqedoninë e Veriut, apo hyjmë në një periudhë destabiliteti, krize, që do të shohim cili do të jetë fundi. Zoti Aziri? Shtyrja e Kosovës dhe mosvotimi i saj me 16 ose 17 maj, Kosovën antarësimin e saj e prolongon për një vit s'paku, dhe Kosova në këtë raport politik hyn në një proces pak theme që janë zgjedhjet e mbrendshme, ku do që ndodhin ato, por kthehen kjo çështje, do të doja shumë, por s'po besoj, ka më kthyer në çështje të agjendës e brendshme, dhe replikon vitin 2016-2017. Ne humbëm në atë kohë liberalizimin e vizave me 1 janar 2017, pikrisht për mos arritjen e një konsenzusi për votim një ligje që nuk ishte lidhje me agjendën e Kosovës, por që u shfrytëzua për konsum brashëm nga Zoti Kurti. E qartë. Kosova një rreth krizash, dialogu shtyhet, krijohen pasqarsi të reja dhe natyrisht vetëm rrugë do të jetë çështja e debatit lidhur me zgjedhjet. E kuptoj. Tiranë? Atëherë, sa i përket Maqedonisë, unë mendoj se dëmëroja në këto momente që i paraprind fillimit të bisedimeve për krijimin e një qeverie, tashmë duhet të thret mendjes, të shëndosh dhe të vendoj kahjen e duhur, siç e kërkon edhe vendi, siç e kërkon edhe populli në këtë rast, siç e kërkon edhe Unioni Evropian, domethënë të gjithë partnerët tanë strategjik, dhe të qëndrojnë pas asaj. Pasi që gjithçka përkundër kësaj mund të sjellë dëm jo vetëm vendit, por edhe rajonit në përgjithësi. E kuptoj. Dhe kjo do të ishte padëshirueshme dhe palejueshme në këto momente. E kuptoj. Lutfi Aziri, Tironja Jaga, faleminderit shumë që ishit me ne sot. Faleminderit shumë. Miqtimi, ky ishte edhe fundi Balkan Update për sot. Ju lënë në shoqërinë e kolegesit Jeta Kasemi me Virtual Wars. Bashkë do të jemi përsëri nesër. Deri atëherë, mirupafshim.